Algjeria ka ndaluar shfaqjen e filmit Barbie nëpër kinema, nën arsyetime se ndeshet me parimet morale. Barbie film që ka arketuar 1.2 miliard dollar nëpër kinema në të gjithë botën, është shfaqur në kinemat e Algjerisë për 19 korriku deri me 13 gusht. Kompania për shpërndarje të filmit në këtë shtet nuk e ka bërë të ditur arsyen për mos shfaqje të tij. Agjencitë e lajmeve 24 kanë thënë se filmi është tërhequr për shkak të shkeljes së parimeve morale, duke i cituar disa burime. Algjeria është përfshirë në situatë kundërthënëse për Barbie, për shkak të skenave që janë për të rritur dhe për aludimet për homoseksualitet, ka thënë agjencia tjetër e lajmeve TASS. Ndonëse se filmi është mbështetur nga komuniteti LGBT-s, në të gjithë botën, një film nuk ka referenca për marrëdhënie seksuale mes personave të gjinisë së njëjtë. Ministria e Kulturës në Algjeri, e cila zakonisht deklarohet për këtë çështje, deri më tani e ka qëndruar e heshtur.